Zoti Shehu, e ka vasalizuar qeverinë shqiptare, pra diplomatikisht skandaloze, si që i quan Bushati, pra këtë ndërhyrje të ti? Ajtë sa më da kesë vasalizuar Bashkimi Evropian apo është edhe Bashkuarët Amerikës. Do shtë edhe më pak. Në qofë se të përdojmë të gjuhë. Më pak se që ka vasalizuar Europa dhe Shtetet e Bashkuarat. Pse, sepse kur ty të vjen nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës me dhe vinë forca Amerikanë këtu dhe thonë filani dhe filani, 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 dhe vinë dhe ti marrin vetë ata, me të drejtën, terrorist, të dyonë, tjere, tjere, aty është okej, nuk quhet vasalizim. Kur ty të jepin porosit ndryshme nga Bashkimi Evropian që kanë bëjë për shkak të politikave të brendshme, dhe ti kryen ato me shumë besnikëri, kjo nuk quhet vasalizim. Kur një partner jo strategjik të thot, unë këto njerëz sipas mendimit të ati, unë i kam rrezikta sepse mua më kanë shkaktuar një grup shteti të pasojë shumë të rënda për shtetin tim. Dhe unë këtë e kërkoj brenda kuadrit të marrëveshjes që kanë ministritë e brendshme dhe kuadrin e Këshillit të Lartë Partitetit Strategjik. Kështu që në këtë kuptim, kjo nuk është vasalitet, kjo është një bashkëpunim midis dy qeverive. E dyta, nuk është kusht. Pse? Sepse ajo atje ka ndodhur diku në mosgabon në janar të 2021-shit, ndërkohë që Shqipëria ka vazhduar të ndihmohet, dhe sot kësaj dite nga Turqia me investime goxha të mëdha. Sepse ka bërë detyra të shtëpisë, pra. Sepse i ekstradoi njerëzit, sepse i mbylli shkollat. Jo. Ky është problemi. Shkollat nuk janë të mbyllura. Pra kjo ndim vjen në favor të kësaj thoni ju. Shkollat e tashmë qytetëve gylen gjithë, po marrim termat feto, siç është. I ke sot e kësaj dite në mes Tiranës së Durrësit e tjerë tjerë. Pra nuk na çika kushti. E dyta, xhamia që ju përmend, ti ke xhamin e qendrës si, që e rikonstruktoi po qeveria turke për mestikës dhe e hapi prap. Çështja e xhamisë madhe është çështje konstruksionin që duhet para ata pse nuk është shumë, se ata vononin shumë për shapunime të brendshme etj. Po kishte ky argumenti, s'do hape se qendrës, pse hape qendrës? Këti komuniteti musliman u dha. Tjetra, u fol pastaj për këto çështjen e marrjes së njerëzve etj. Ekstradimit. Ekstradimit. Pra ka marrëveshje ekstradimi. Ti shkon në çdo shtet,